Shqipëria në fakt vetëm vend i mërzitshëm nuk është, pasi zhvillohet një serial thriller politik i denj për Netflix, i cili me kthesat e papritura që ndodhin nga njëra seri në tjetrën, natyrisht mban pezull frymën e publikut që e ndjek me shumë vëmendje dhe me shumë interes. Dhe twisti i fundit i kësaj historie thriller është natyrisht arrestimi në Shtetet Bashkuara të Amerikës i këtij zyrtari të lartë të FBI-t, i cili u bë interesant dhe shkaktoi dallgë edhe për këtej oqeanit, pikërisht për lidhjet që ai ka pasur me kryeministrin e vendit, me zotin Edi Rama. Dhe natyrisht që pjesa e historisë që zhvillohet këtu është shumë interesante sepse menjëherë ka rindezur luftën. Dhe ky episod vjen pas një episodi të një dite më parë, i cili nuk zgjati shumë për arsye se e erësoi ngjarja e dytë që erdhi, pra pikërisht kjo ngjarje arrestimit, që ishte episodi i rihapjes së çështjes së 21 janarit me kërkesën e Partisë Socialiste. Do të flasim sonte në studio pikërisht për këtë episod të ri thrilleri me Asgan Aklaj, ish deputeti Partisë Demokratike. Përshëndetje Aklaj, mirë se erdhe sonte në Spotlight. Është me muaj Dajet Beqiri, avokat. Përshëndetje avokat, mirë se erdhe sonte në Spotlight. Është Altin Goxha i gjithashtu. Përshëndetje Altin, mirë se erdhe sonte në Spotlight, avokat dhe aktivist. Ndërkohë është edhe kolegu im gazetar, moderator nga Report TV, Arber Hitaj. Përshëndetje Arber, mirë se erdhe. Natyrisht që personazhet thriten në skenë dhe kryeministri i vendit Edi Rama ka folur në lidhje me këtë çështje. Ndjekim këtë material dhe kthehemi në bisedë. Përmendja e emrit si pjesë në një takim apo një takim tjetër nuk ka asnjë lidhje me përfundimet që kanë nxjerr hetimi në Shtetet e Bashkuara. Pra në Shtetet e Bashkuara është bërë një hetim dhe janë nxjerr përfundime dhe në përfundimet e hetimit të Shtetit Bashkuar nuk ka absolutisht asnjë lidhje me të gjitha këto që thoni ju. Takove një zyrtar të lartë të FBI-s, po e takova. Kam takuar një ndër zyrtarët më të lartë të FBI-s. Dhe çdo zyrtar të lartë të FBI-s do të takoja përsëri, sa herë më jepi mundësia. Dakord? Sepse unë kam takuar edhe presidentin e Shtetit Bashkuar dhe fakti që presidenti i Shtetit Bashkuar ishte në hetim, apo mund tjetë në hetim, kjo nuk ka lidhje me mua, apo me këtë qofë që ne takojmë. Në akt padin konkluzive të drejtësisë amerikane, nuk ka absolutisht asnjë gjë që lidhet me mua apo me qeverinë. Interesi im ka qenë që të kem, që të shkëmbej biseda, opinione, lidhur me ato fusha me cilat sigurisht ai ishte një ekspert i nivelit lartë, krimi, korrupsioni, pastaj Amerika, Ballkani, Shqipëria, pra krejtësisht pa asnjë marrëdhënie tjetër. Unë kam darkuar edhe me një person non grata këtu në Shqipëri. Kam darkuar në Strasburg me një njerëz që është shpallur non grata. Dhe po pastaj çfarë do të thotë kjo që kam darkuar? Kjo është përgjigja e zotit Edi Rama, kryeministri i vendit, në lidhje me marrëdhëniet që i ka pasur me zyrtarin e lartë të FBI-t në Shtetet Bashkuara të Amerikës, i cili tashmë do të përgjigjet përpara drejtësisë për akuzat që janë ngritur atje. Dhe këtu kemi në fakt një histori e cila vjen në tre variante. Është varianti i parë, varianti më i qetë i zotit Rama, i cili thotë kam takuar normalisht një zyrtar dhe nuk ka asnjë lidhje ajo çfarë ndodh në Shtetet Bashkuara të Amerikës me mua që jam këtu në Shqipëri. Pastaj kemi një variant tjetër i cili buron pikërisht prej akt akuzës që i është bërë zotit Megani Gell, që ka të bëjë me ku përfshihet një ish punonjës i shërbimeve inteligjente, që tashmë emri i tij dihet dhe është pikërisht Agroneza, një shqiptaro-amerikan në New Jersey, i cili për pak ditë në fakt ju zbardh dhe biografia e tij dhe historia e tij e largimit nga Shqipëria drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe natyrisht kjo
përfshirje është ajo pjesë që fillon dhe bën interesante dhe e lidh Shqipërinë me Meghan Eagle dhe natyrisht edhe krijon dhe të gjithë teorinë që nëpërmjet këtij personi Meghan Eagle është paguar nga qeveria shqiptare për të hetuar Partinë Demokratike, opozitën shqiptare dhe për të krijuar atë aferë që doli si afera e rublave. Kjo është njëra prej tezave, por pastaj teza tjetër është që Rama në fakt ka favorizuar nëpërmjet Meghan Eagle dhe pikërisht këtij personazhi në New Jersey ka favorizuar gjithashtu edhe kompani ruse ku Debriaska, i cili është një emër që del në Shtetet Bashkuara dhe që akuzohet Meghan Eagle, që është përfshirë në korrupsion me këtë njeri, ky emër del edhe në kompani të cilat janë të regjistruara dhe zhvillojnë aktivitet këtu në Shqipëri. Pra, duket interesante fakti që Shqipëria e vogël ndërhyn në një politik të madhe botërore dhe kap një nga personazhet e rëndësishëm të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe natyrisht kemi edhe një variant të tretë, të cilin Asgani do ne sqaroj më mirë, që ka të bëjë me variantin e trekëndësit të Bermudës, apo jo, siç thot Asgani, ku komploti i zhvilluar këtu në Shqipëri nëpërmjet këtij personi amerikan fa ka dashur të shkatërrojë opozitën shqiptare dhe Lulzim Bashën. Por ndjekim një material tjetër i cili ka të bëjë me reagimet e Sali Berishës dhe Ilir Metës. Ndjekim këtë material dhe kthehemi në bisedë. Në qëllimin e tij papërgjegjshëm, Edi Rama përpiqet të hiqet duar jashtë në një kohë kur akt akuza e botuar nga Ministria e Drejtësisë Shteteve të Bashkuara në 16 faqet e saj, të paktën 15 i kushtohen fund e krye. Edi Rams ish oficerit policisë sekrete, bashkëpunëtorit të Shishit, Agro Nezaj, këshilltarit në hijet Edi Rams, Dorian Duçkës. Edi Rama është sjellë në mënyrën më të pabes, më jo miqësore, ndaj partnerit ton strategjik kryesor. Dhe ajo që është akti më i rënd, një kryeministër i një vendi antar të NATO-s përdor mjetet paligjshme për të korruptuar këtë zyrtar. Edi Rama ka shkel çdo ligj dhe ai duhet të shkoj urgjentisht para drejtësisë në Shqipëri. Ne do të krijojmë komision hetimor parlamentar për të gjitha këtë aferë të tmerrshme. Edi Rama ka vetëm një alternativë: të shndrohet në pentito dhe të kontriboj në zbardhjen e gjithë kësaj afere që do mbetet një njoll e tmerrshme e zezë në historinë e marrëdhënieve midis dy vendeve. Të shndrohet në të pendurin e drejtësisë dhe të dëshmoj çdo gjë. Unë ja dhash agronezën Edi Rams për shërbime, tani do të them gjë tjetër. E para, nuk kam asnjë lloj kushurie lloj me te, kategorikisht. E dyta, unë nuk e njoh atë person. Kam njoft të tjerë, po jo atë. Edi Rama nëpërmjet manipulimit dhe korruptimit është përpjekur që të përdor marrëdhënien dhe komunikimin me zyrtarët e lartë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të goditur opozitën dhe demokracinë, për të zhbërë shtetin ligjor dhe për të siguruar fitime korruptive për veten dhe bashkëpunëtorët e tij. Dorëheqja e Edi Ramës është një veprim i detyruar dhe i pashmangshëm, pasi niveli i inkriminimit, kompromitimit dhe korruptimit të postit të kryeministrit është skandaloz dhe i paimagjinueshëm. Drejtësia shqiptare duhet ishte ngritur në këmbë me kohë përballë fakte të tilla kaq trondise që implikojnë kryeministrin në mënyrë të drejtpërdrejtë. Dhe në fakt
për ta bërë më pikante historinë është fakti që në fakt edhe Agroneza dyshohet që ka pasur lidhje dhe njohje të hershme me Sali Berishën, madje vetë zoti Neza në një deklarim të tij thotë që zoti Berisha ka qenë mik i ngushtë me babain e Nezës, i cili për shumë vite ka drejtuar komitetin ekzekutiv apo ka qenë sekretari i parë, sekretari i parë i partisë në disa rrethe, në Gramshe, në Tropojë, në ka, në Tropoj. Po, po, jo, jo, vetëm po e them këtë dhe duhet hap prap bisedën. Pra, kemi një personar si Agroneza i cili është i lidhur të paktën me dy personazhe, me Sali Berishën dhe me Edi Ramën. Kemi një personazh tjetër i cili del dhe shumë interesant, Dorian Duçka, që gjithashtu është i lidhur me të dy personazhet, me Ilir Metën dhe me Edi Ramën. Ka punuar me Ilir Metën, ka qenë zëvendës ministër në kohën e Ilir Metës dhe pastaj ka qenë edhe këshilltar si sot Rama, ka punuar disa kohë pranë meje pa pagesë. Ndërkohë që është i lidhur gjithashtu si pas atyre që dalin dhe përfaqësues i firmave kineze në Shqipëri. Hynë në lojë edhe kinezët. Azgan. Së pari do që me vëmendje deklaratat e zotit Rama, zotit Berisha, zotit Meta. Po e fillojnë nga zotit Berisha, i cili gjithë deklaroj për një personaj Agron Nezho. E nga troj, ashtu si që pati nga truar, në gërdec emrin e bazhanakut ti. Sot bëjë një sqarim tjetër. Berisha pati bani një deklaratë pra ca kohësh që midis nënës të ime dhe të vërtetës unë zjedhë të vërtetën. Berisha prapë sot nuk zjedhë të vërtetën. Berisha e njef Agron Nezën. Agron Nezën është gjali Bajram Nezës. Bajram Nezën ka qenë edhe kryetari i Komitetit Ekzekutiv, edhe sekretari i parë në Tropoj, ka qenë kryetari i Komitetit Ekzekutiv në Gramsh. Agron Nezën është nipi i Ali Ibrës, është nipi i Mulesmanëve, është oficer i lartë i sigurimit të shtetit, themi lartë, sepse në vitin 89 ka qenë drejtor i kundrazbulimit për Shqipërinë dhe Kosovën. Ka qenë mik i Azem Hajdarit, është njohur me Berishën, e ka mbështetur Azem Hajdarin, madje dhe vitet e fundit këtu ka mbështetur zonjën Rudina, vajzën e Azem Hajdarit, madje për të bërë dhe kryetare e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Pra, Berisha ka njohur, që tha nuk e njoh Agron Nezën. Vetë Neza thotë që në 91-92 kam qenë drejtori i zbulimit shqiptar në sektorin e Kosovës duke dhënë kontributin tim për çështjen e Kosovës. Sa po e thash, unë nuk e kam lexuar. Derisa ka ardhur Berisha në pushtet. Deri në momentin që ka ardhur Berisha. Unë nuk e kam lexuar, por unë e thash dhe paktën përputhemi. Zotin Agron Neza e njef zoti Ilir Meta, madje ka patur dhe këshilltar zotin Agim Nezën, vllajën e Agronit. Po pra njef dhe Agronin. Zoti Meta e ka dekuruar me të drejtë zotin Agim Neza, në ceremoni ka qenë dhe ndjerin. Të ndjerin. Zoti Agron Neza është mik me Dorian Duçkën. Zoti Dorian Duçka është gjali hallës Ilir Metës, apo i tezës, kushëri i parë. Duçka është arsimuar në fillim në Kipro. Baba i Dorianit edhe nana i Ilir Metës, motre vla. Motre vla, shumë bukur, me ndimon avokat. Po, besoj e dini të dy që janë prishur prej kohë. Zoti Duçka, sepse nuk ka... Po, duhet të thënë të plot fjalin. Nuk ka kontradita në praqitjen e Duçkës. Zoti Duçka është drejtor i integrimit në qeverinë Berisha Meta. Po pra, po jo pra. Ka qenë dhe zëvendës ministër. Prit, ka qenë zëvendës ministër. Ka qenë zëvendës ministri e Damian Gjiknurit. Ka qenë drejtor i integrimit në qeverinë. Po i vendosur nga LSI-ja. Do më dëgjosh? Më herët, më herët. Sepse ka dhe paqartësira. Ka qenë drejtor i integrimit në koalicionit Berisha Meta. Sa qenë përfaqësuesi i LSI-së. Po, përfaqësuesi i LSI-së. Te PS-ja, te koalicioni. Ka qenë drejtor, edhe një herë, zoti Beqiri, ka qenë drejtor i integrimit në qeverisin Berisha Meta. Ka qenë zëvendës ministër i energjetikës në qeverisin Rama Meta. Është këshilltar i zotit Rama, është drejtuesi i... Ka qenë këshilltar i zotit Rama. Është prapë. Rama thot ka punuar disa kohë tek unë pa pagesë. Tani, është drejtuesi i projektit të TAP-it,
që nisë nga Azerbajxhani, ku futën dhe iranianët, ku kundërshtuan rreptësisht amerikanët. E ky proces vazhdon në BSHRI, e do ta marrë dikush tjetër, këtu do të jemi. Tapin? Po. Tani, Zoti Meta ka qenë në Amerikë. I shoqëruar nga Zoti Duçka dhe bashkë me drejtorin e kundra zbulimit Meganigal. Do të një dhe Meta Meganigal. Zoti Meganigal nuk ka në 2017 për herë të parë në Shqipëri. Ka në 2007. Ka themeluar një studio ligjore. Së bashku me Zotin Agron, me Zotin Shefqet Zdari, kanë një studio ligjore, 25, ku është dhe Zotin Meganigal. Në 2007, ku në qeverisja është Zoti Sali Berisha. Ndalimi, arrestimi, i Zotit Meganigal, është një lajmë shumë i rëndë. Në 2019, në falë, Alban, ka një gabim shumë të rëndësishëm që ka të bëjë me legjislacionin shqiptar. Studio ligjore nuk lejohet të ishte aksioner askush para reformës drejtësi. Ja data 21 shkurt 2019. Do Open Corporate Albania, sepse më përpara nuk lejohej që dikush që nuk është avokat i licencuar në Shqipëri të merrë një licencë. Nuk bëhesh. Do të hapte një studio ligjore. Bëhesh fjalë as aksioner asgjë. Me reformën drejtësi që u bë nga Soros, u bë një nga gjërat më të këqija që mund të ketë ndodhur ndonjëherë në sistemin e avokatisë shqiptare, që u bë hapur që ti mund të kesh një avokat dhe tre sekser. Dokumentacionin e ke aty. Dokumentacionin e ke aty. 2019 e ke shkrim. Dokumentacionin e ke aty. Burimi është Aranita Vrahaj, Open Corporate Albania, më sigurt gjë nuk ka. Dokumentacionin e ke aty, pastaj do ta gjej gjatë emisionit. 2019. E do ta them. Problemi, në atë kohë nuk i lejoj me gojnë që të hapte një studio në Shqipëri për shka konflikt interesi që kishte në Amerikë për kishte punësve. Pra këtë fjallë nuk është e vërtetë, të gjitha e sa ju. Do me dhe nuk ka mundësi që e të këtë qënë që në 2007 në Shqipëri dhe të këtë hapur një studio ligjore, ndërkohë që a ishte funksionari FBI. Në 2016 a e ngriti që shte në kundër Trumpit për rublat ruse. Po për, a e ngriti edhe ishte drejtori FBI për kundër spionari. Ta mbaroj pak zëtri. Pra që t'jemi korrekt me fjallë. Ta mbaroj pak zëtri. Pra ne unë pyta kur ka qënë Meta me këtë në Amerikë, se ka rëndësi data. Ta mbaroj pak. Ka qenë aty ku nuk shkon dot as Obama. Dakor, nuk kur ka qenë. Ka qenë aty ku nuk shkon dot as Obama, zëtri. Kur? Ku e qëras vetën me çaj. Kur? E nuk të qërasin të tjerë. Kur? Meta e din që unë e di. Dakor, pra kur? Meta e din që unë e di. Po së mund Meta mua, më vetë vetë e ime. Komploti është i trekanqit të Bermudës, kundër Partisë Demokratike, e konkretisht kundër Zotit Lulzim Basha. Në këtë studio, ju Zotit Dudushi më drejtuat mua, kur thatë që zëri i Amerikës thot për lobingin rus të Lulzim Bashës. Por, i referohej një zyrtari anonim të FBI-s. Ky është zyrtari anonim. Ky është nxori lajmi. Ky është zyrtari anonim, zotëri. Po, tani, dëgjom, ka të vërtet e ka jo histori? Apo s'ka të vërtet? Si, qa të vërtet? E historia e... Asë të vërtet s'ka. Eshtë një komplot kune Partisë Demokratike, kune Lulzim Bashë është konë këtështë. Në Amerikë ka një proces, zotëri, ka një proces për gjithës për që quet një këmuzin. Sa po i shpjegova, të tre brinët të tregançit Bermudës janë të prefajsuar në këtë histori, në këtë komplot, në këtë utor grek. Të tre kanë lidhje me këtë njëri, thua ti? Absolutisht të tre. Berisha, Rama, Meta. Sigurisht. Kanë lidhje me Meganigën. Sigurisht, po Berisha është shumë këtë mes. Sigurisht, kanë të tre. Berisha tani po përbiset. Berisha është viktimë e kësaj historie. Po Berisha është viktimë fare, sepse Berisha tani nuk e njeh fare Agronezën. Po si se kam ka Agronezën, kam ka emërin. Nuk e njeh fare tha Agronezën. Ndërkohë që e njeh shumë më mirë. Berisha tha nuk e njeh Baxhanakun, pa disa vitesh në Gërdec. Dhe më vonë njofti. Tani nuk e njeh pas Agronin. Berisha njeh shumë mirë. Berisha e di shumë mirë që është ka qenë në histori e sajuar. Ka 2 vite përpjekje për ta uzurpuar opozitarizmin shqiptar dhe Partinë Demokratike Shqiptare për ta konfliktuar me Perëndimin e konkretisht me Amerikën dhe ky komplot i nisur që në 2017, 2019, 2020 e pengoi fitoren e Partisë Demokratike të Shqipërisë me 25 prill të vitit 2021. Pra Meganigal ka bërë gjithë këtë histori thotë. Absolutisht. Absolutisht. Meganigal dhe shumë Meganigal. Meganigal dhe shumë Meganigal. Dhe jam këtu, t'i them, organeve ligjit zbatuese të Shqipërisë, edhe ambasadës e Shtetit Bashkuar të Amerikës, edhe në Shqipëri dhe në Kosovë. Ka disa vite që shumë njerëz sillen nëpër Shqipëri, nëpër Kosovë, nëpër Maqedoni, deri në Bosnjë, duke u paraqitur si anëtar të FBI-s. Ndaj,
inteligencë amerikane. Organet legjislatuese të Shtetit të Bashkuar të Amerikës po i hetojnë të gjithë oficerët dhe ish oficerët e FBI-s, sepse ka patur një keq interpretim dhe keq informim të publiku duke paraqitur nëpër tavolina si përfaqësues të FBI-s. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Zotëria është nën akuzë, ka disa akuza, është liruar, sepse thonë ka fituar lirin, është liruar me 500 dollar garanci. Me garanci pasurore, me garanci pasurore, dhe të presim me qëtësi hetimet. Qartë, pa tjetër. Pa. Po, do më dhënë, të rrim të kjo pik njërë, kjo është e paralajmërova, kjo është njëra teori e kësaj që apo zhvillohet këtu. Pa. Nga ana tjetër, Zotit Beqiri, kemi opozitën e Zotit Berisha, e cila i ka ngarkuar gjithë baterit duke e vënë kryeministrin në shënjesër si personi i cili tani duhet, Berisha vetë tha, duhet jetë një pentito, ka vetëm një rrugë, të jetë një pentito për para drejtësisë. Jo, problemi është që ky vend faktikisht këto 32 vjet është mbajtur vetëm me të tilla, domethënë skandale. Edhe kur nuk kanë patur, janë sajuar. Dhe gjithmonë tani ky është një skandal apo jo? Ky është një problem për mua i rëndomt, çka do të thotë që s'ka lidhje, domethënë me politikën, me qeverisjen jo e jo. Por është një problem si gjithë krimet e tjera që ndodhin në këtë vend dhe që ata që janë autor krimi të përzier, domethënë në këtë punë, mund të jenë edhe biznesmen të fuqishëm, mund të jenë edhe të shërbimit, se ka një gjë sekret, mund të jenë edhe siç është në rastin konkret bën bujë se ka qenë, domethënë është një ndër personalitetet ose një ndër figurat më të larta të FBI-s. Qartë. Vetëm se ka një gjë që ju thoni që është një, domethënë që nuk ka lidhje me qeverinë dhe qeverisjen. Ka vetëm një gjë që në akt akuzë dhe kjo ekzaltoi, po themi palën e cila është në sulm tani. Në akt akuzë përmendet nga të gjitha te kjo akt akuzë që ka lidhje me Shqipërinë dhe me zotin Neza e me zotin Duçka. Në këtë akt akuzë vetëm një njerëz që përmendet me emër është kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Po. Për takimet që ka pasur me këtë dhe natyrisht i kërkohet atij dhe qeverisë shqiptare që të vënë dispozicion të gjithë materialin, dokumentat e bisedave që janë zhvilluar me këtë njerëz në atë periudhë. Problemi është që tani si hetim ky është i përfunduar, konkluzionet kanë dalë. Po, dhe materialin e kanë dorë tashmë çdo shqiptar, lere me pastaj në Amerikë dhe kudo çdo, edhe gjithë bota e ka. Se është material i hedhur, gjitha konkluzionet kanë dalë, po problemi është që opozita, të dyja opozitat sot duan të nxjerrin përfitimet e tyre nga ky rast. Cila, nëse ka mundësi, pse jo? Po pikërisht, pa detyrë kanë. Po. Jon që të nxjerrin, domethënë përfitime. Kjo e Berishës dhe që ai domethënë e pat dhe dije që i strohollon dhe e bëri tamam film thriller, domethënë atë që e bëri dije, e bëri thjesht dhe vetëm që sado pak të hidhte pak mjergull domethënë mbi akuzën e rënd të 21 janarit, sepse është hera e parë në historinë e këtij vendi e këtij shteti shqiptar që një kryeministër çohet, kallëzohet penalisht dhe akuzohet për vrasje të cilësuara të qytetarëve të vet. 4 të vrarë dhe 40 të tjerë të ngelur në tentativë vrasje. Do merremi edhe me këtë në pjesën e dytë. Pikërisht. Po thuaj që motivi kryesor i Berishës ka qenë është kjo. Ndërsa, për sa i përket problemit, një korrigjim. Jo, një korrigjim. Po si jo, po do të jo, një korrigjim. Ta godasin opozitën. Jo, ta godasin Lulzim Bashën. Lulzim Bashën. Berisha ka ngritur një komision në Partinë Demokratike për të hetuar Bashën për dhe para ruse. Ruse, në parti, pa komision që s'ka lidhje fare, as është ligjor, as statutor, dhe sonte, edhe Meta, edhe Berisha, përsëritën njëtat gjërat që i tha Zoti Rama, që ka konfirmon, që sulmi ka qenë ndaj një personazhi. Ai është Lulzim Basha. Është pastër kjo. Më thuaj opozitën, thuaj Lulzim Basha. Jo, opozita thot po sulmon. Të dyja opozita thot po sulmon qeverinë për nxjerr përfitime. Jo, s'ka po thot kundër të një ideje. Tani, unë të kuptoj drejt. Juve u kuptoj drejt. Ju këtë pozicion do mbani sot.
Do më thënë, ju donit lani bashkë në rrugët ruse. Unë ka koqi, bajkë në pozicion, dhe po të them, po të unë të justifikoj. Po të them, do dalin të qera. Unë të justifikoj. Unë pa vera këvare, unë të pozicion do të maj. Por cila e sharsëleki edhe pjesa tjetër e opozitës. Partia Demokratike Shqipërisë nuk mund të merret pengë. Po mirë më mirë, Reku, dakor, drejt. As me blerje, as me dhunë, as... Në asë një lej forme. Asë me Amerikanësit me Meganikën. Asë me Amerikanësit me Meganikën. Meganikën është vetë bashkëpundor i oligarkit rusë. Tani, këtë problem do të zgjidhin ju brënda vetës. Po, problemi është pra, kjo Berisha ka këtë halë. Ma dje, këtë halë e ka edhe Ilir Meta. Këtë halë. Bile Ilir Meta e ka të madhë halin, sepse a i ndjenë, pamërësisht, mungesës korektesës, por këtë mungesë korektese që pati Ministri Drejtësisë i Shqipërisë në kalëzimi që ka bërë, që ka bërë një kalëzim që për mendimin tim është gjysëm kalëzim, nuk është i plot, është gjysë kalëzim edhe në atë që për çfarë kërkon të akuzohen këta të 21 janarit, sepse nuk është drejtë shumë, por prapa mendimi është që në kalëzim duhet ishte edhe Ilir Meta, sepse shqiptarët në 21 janar që ungritën në protest, ungritën protest, jo vetëm hap një kutit, pra, jo vetëm për votën e tijë, por ungritën sepse e zunë me presh në dorë Ilir Meta me 700.000 euro, dhe Ilir Meta, duke... Ne nuk e dim çfarë biseda shkam bërë atë dita i me Sali Berishën, çfarë lidhje shpatën ata, çfarë organizimi bën ata për këtë organizatë kriminale që i ekzekutoi këta shqiptar, faktikisht në 21 janar, dhe këto janë probleme që do dalin tashmë në spak. Dhe Ilir Meta tani del, domethënë të keqes përpara se ishte një njeri që doli dhe tha, u vran kokë palarët. Domethënë, në këtë drejtim të dy këta pra. E thën shkurt, opozita thua ti të sfumon, po krijon 21 janarin. Po sfumon 21 janarin dhe po krijon një ustui në gotë. Që nuk ka nuk ka asnjë të vërtetë brenda. Nuk ka të vërtetë fare. Don, në lidhje me qendrën. Kryeministri po thua është në rregull në të gjitha takimet që ka pasur me Meganigel. Po se ka takuar, shefin e kundërzbulimit amerikan. Nuk ka takuar shefin e kundërzbulimit rus. Se kush është shefi i kundërzbulimit amerikan, është i mirë e është i keq, ne nuk e lejon kush qeverinë shqiptare të bëjë ajo dallimin, kush është ai. Ai kushdo që tjetë do të atakoj, sepse takon përfaqësuesin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Deri në 2018 është okay kjo histori. Po s'ka tjetër, s'ka bërë takim tjetër, ai 2017 e ka takuar, s'ka takuar më, domethënë. E pranon, ai thotë e ka takuar 3-4 herë, e ka takuar si mik, edhe kanë darkuar bashkë edhe në New York kur ka qenë. Tani, Nuk ka lidhje. Si? I ka dhënë dhe ca dhurata nga FBI, pa qenë përfaqësuesi FBI. Pa qenë përfaqësuesi FBI. Ai nuk e mohon që e ka mik. Një pyetje naive. Nuk e mohon që e ka mik. Si? Edhe miq kemi plot neve, edhe ne të tjerë kemi mik. Tani, një person që e takon vetëm zyrtarisht, është e vështirë ta të thuash pas 5 vitesh që e ke takuar, të thuash që unë këtë e kam pasur dhe e kam mik sot e kësaj dite. E ke takuar zyrtarisht. Ma Djeneza thot që kur jam takuar unë me atë vetëm 2 minuta jemi takuar në këmbë, në koridor. Ne jemi njerëz në radh parë. Para se të bëhemi kryeministra e ministra e tjerë, jemi njerëz. Edhe unë kam bërë takime me personalitete të botës. Kam takuar edhe kryetar të Parlamentit Evropian, kryetar shtetesh e Aloj Smoke, Zvencë, presidentin e mbretin e tjerë me radhë. Por kjo nuk do të thotë që unë lidhjet mos i mbaj edhe më pas me ta miqësore. Nuk ngatrojnë gjëra. Problemi është tani, problemi konkret këtu është, ku implikohet ky njeri? Ka nga gjitha jetim që u bë, një implikim të kryeministrit të Shqipërisë që të dalë diçka? S'ka dalë absolutisht. Zotri, mund të dalë nesër. Ka dalur. Jemi detyruar, presim që të dalë nesër. Zotri, oligarki rus është investitor në Shqipëri. Kurse për sa i përket problemit të është investitor në Shqipëri. Lulzim Bashës. Është në Malzi, është në Bosnjë. Da, e bëjnë zhurmën se duan ta lajnë Lulin. Jo, s'bëjmë zhurmë. Duan ta lajnë nga rublat ruse. Ky ministri ka atakuar në Mirë, për rublat ruse. Në të tretë. E ka të keqen në Afgan. Mos e bëj zhurmën me mua. Jo, s'bëj zhurmën. Ti po bësh. Po pra, oligarki
Aragirus është investitor në Shqipëri. Po. Po pra, është Barove. Ai është tash. Barove thash. Atë pra është Ambarove. Investitor. Ai është investitor. Ora Ambarove. Jo, jo, Smarova, është thui po jo. E po fol ti pse të rriu? Po pra thui po jo. Po mirë fol, i dikim në tir. Po pra, jo më sik. Po le ke gabim, po le ke gabim ti. Ta ta përfundoi. Avokat. Do dëgjoj ti. Idejet, po, të lutem. Po më ka dhënë fjalën mua çdo dëgjoj unë. Të lutem, kur folë ti. Po pra, po bëjmë asgjë. Përqendro. E dëgjuam, e dëgjuam ta përfundoi. Le tani, unë them se bëj shumë mosim me mua. Po, vazhdo. Te historia e rublave ruse. Tani, problemi i historisë rublave ruse nuk është çështje që e shpiku Shqipëria apo e shpiku qeveria e Shqipërisë. Është një çështje, një proces, një lloj, siç është ky proces në Amerikë. Edhe rublat ruse ishte një proces që doli në Amerikë, u hetua, u gjukua, muarën dënimin për katës ata që e bën këtë gjë, dhe në hetimi, në gjukimi dhe në vendimi i formës prerë, doli që me paratë ruse, ka lobuar Partia Demokratike. Po, vetëm... Këtë gjëta ja thonë edhe vetë së tyre, ka, edhe akuza tuka, e kutra akuza me njëri tjetëri. Dhe tani duan të alajnë vetën e tyre. Pavarësisht, arbërësa gjërës. Vetëm një sekundë edhe do ta jap me njëherë fjalën. Këtu ka një problem te kjo historia e, domethënë, ata pa përmendur rastin konkret që bëhet fjalë për Nik Muzin dhe Partinë Demokratike, pra flasim gjithmonë për prokurorët që kanë ngritur këtë akuzë se duhet ta sqarojmë njëherë që janë dy akuza, nuk është një akuzë në lidhje me këtë personazh. Një akuzë ka të bëjë me oligarkun rus, dhe akuza tjetër ka të bëjë me lidhjet e papërshtatshme dhe mos deklarimet që ka pasur me qytetarin shqiptaro-amerikan dhe me personin tjetër. Ama, këtu ka një gjë, ku prokurorët thonë që oficerit të lartë të FBI-t i është kërkuar dhe i është furnizuar me dokumente nga zyra e qeverisë shqiptare në lidhje me një parti që është ndryshme nga ajo e kryeministrit dhe për hetimin e financimeve me një qytetar në New York. Kjo është pak a shumë historia. Pra, në këtë moment përdorimi Nik Muzin, sepse ai pak jam më mbrapa shkoi deklaroi atë kontratë që nuk e kishte deklaruar në departamentin e drejtësisë. Po, po përdorimi në këtë rast i shefit të shërbimeve të kundër zbulimit të New Yorkut, se duhet ta pranojmë që nuk është shefi i madh i kundër zbulimit të FBI-t, është i distriktit New Yorkut. Është përdorur nga qeveria shqiptare, të paktën sipas asaj çfarë si thuaç konkludohet ose më sakt krijohet një deduksion në lidhje me këtë, është përdorur nga qeveria shqiptare për të goditur oponentët politik. Problemi është këtu. Ne jemi mësuar me këtë sistemin ton shqiptar. Edhe ky sistemi jon faktikisht duke qenë me i plagosur, duke mos qenë i qartë, përjedhojnë, nuk e shpjegojmë dot sistemin amerikan, i cili është ndryshe nga joni. Ne, për shembull këtu, për të hetuar një krim, ne ja lëmë oficerit policisë gjyqësore, i cili nuk di i kujt është. Është i prokurorisë, është i policisë e tjera. Qart. Kurse në Amerikë, që të veshë një krim, hetimin kryesor e bën FBI. Qart. Ata janë të brendshëm dhe edhe të jashtëm, edhe për krimet e brendshme të jashtëm. Ka se ka jurisdiksion brenda shtetit bashkuar. Dhe ata funksionojnë te Ministria e Drejtësisë. Janë te Ministria e Drejtësisë ata ndryshe nga ne. Dhe burimi i parë i provës janë ata që andej merret dhe pastaj fillojnë tjerët. Po në këtë që ky person është personi që ka ndërtuar dosjen e rublave ruse për Partinë Demokratike me nxitjen e qeverisë shqiptare. Po kur vjen në Shqipëri ai do pyesi, do të thotë tyja çfarë dyshime ka, ja, pra, e do thotë tyja çfarë di e çfarë nuk di. Dhe ti je detyruar që t'ia thuash. Kjo është e paqartë, ka ardhur për pyetur apo ja kanë fryrë në vesh? Po si mund t'i frysh në vesh Shtetëve të Bashkuara të Amerikës edhe një zotri rublat ruse me një personalitet pas opozitës, për këtë arsye janë bërë edhe pagesat nga ana e zotit Neza. Alban fal, po tani ti them se tani Alban zoti Neza nuk ka asnjë lidhje me qeverisjen aktuale. Zoti Neza e tha Azgani me drejt. Këto i tha mirë Azgani, por nuk tha ca gjëra tjera. Çfarë nuk tha? Zot ja të them unë. Agro Neza ka qenë bodyguardi i Azem Ajdarit. Bodyguard. Ja, ja, ja. Dhe bodyguard më mirë shikojnë teramitinjet e gjitha. Ja, ka shoqëruar. Ja, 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 e dyta. Ja, ja, ka, ja, e dyta, mirë të vazhdoj unë, pastaj kundërshtoj ti. E dyta, kur erdhi momenti që nuk i duishme edhe Saliut, edhe Azem Ajdarit, atëre i thanë ati i hidhur në Jugoslavi, edhe u hodhur Jugoslavia. Ka vajtur atje, ka ndenjur kamp,
shumë kohë në kamp atje. Në çfarë viti është bëhet fjalë? Bëhet fjalë për vitin 1992. Dhe mbasi ka vajtur atje, e kanë mbajtur. Ka vajtur në Jugosllavi si arratisur? Si arratisur, kanë ndenjur atje. Se çka ka bër, çka shkolle ka bër atje, i din mirë, domethënë ata që Saliu sidomos e di mirë, se ai e një më mirë agenturën e UDB-s, Saliu e një në mënyrë perfekte. Mbasi kanë ndenjur atje, e kanë mbajtur sa e kanë mbajtur dhe pastaj ka shkuar në Amerikë. Dhe atje pastaj ka bashkëpunuar edhe me CIA-n, me FBI-n e tjera dhe është bërë ai që pra, është bërë. Tani kemi një histori që prapë po na komplikohet. Kemi një personazh që është e ka mbyllur në Shqipëri si drejtori kundër zbulimit dhe pastaj është përpunuar nga UDB-a, po thua ti, dhe ky ka përpunuar edhe çdo megani gjerë këtu. Ore, në Amerikë si ka shkuar? Nuk e di si ka shkuar. Ja po ta them unë, edhe merre verifikoje. Ka shkuar nëpërmjet Jugosllavisë. Atje kanë ndenjur kamp, kanë ndenjur kamp. Nuk bëjnë shpjegim, nuk më goxhë. Ta bëjnë një shpjegim shtërrues. Të flasi edhe goxhë, lutem. Ky gjithë radhë Amerikës e bëra shtërrues ose bëra? Jo. Po do të vazhdoj më. Jo, do të më. Do po deri këtu, jam rregull deri këtu. Patjetër, po prit ta punuar. Ta përfshin edhe goxhën këtu. Miku im ha. Mirë, Patigal, dakor. Ta përfshin edhe goxhën. Po s'ka marr rrok më, po të kanë pas të lutem. Ta përfshin edhe goxhën. Miku im Haklaj. Ai është kushërin i parë. Po i tha pra këto, ja bëm djal daje. Ja bëm. Prandaj po them është i lidhur. Si mishi me thojmë me Saliun me Partinë Demokratike dhe me Tropojën. Atë më dhunë ai gjë. Po, goxhë. Miku im Haklaj pretendon se gjithë ky punë ishte ke halli ke Lul Basha, se Lul Basha i rrezik shumë i madh për botën dhe Shqipërinë. Sepse Lul Basha ishte aq i fuqishëm sa vetëm një angazhim ndërkombëtar mund të ndalonte të vinte në pushtet. Ndërkohë që Basha i ka dorëzuar vetë pushtetin si 2019, si 2017 dhe çdo herë tjetër, 2021 dhe të tjerë. Kemi zotin avokat Beqiri, i cili jep një informacion që unë e besoj 100%, sepse është njëri që ka informacion, kur thotë që 92-shin punoi si sigurimi i shtetit shkoi në kampet e përpunimit jugosllav. Këtë besoj 100%. Di them vetëm një gjë. Po duhet ta besosh se ti do ta besosh 100%. Po, 100%. Po, sepse këto dokumente. E besoj sepse zotria është shumë i saktë kur flet për sigurinë e shtetit. Po patjetër morë. Ku ka shkuar zotria që është pushu nga puna në 92-shin kur ka ardhur PD-ja në pushtet? Ky. Dhe ku? Po, ku ka shkuar dhe ka shkuar në Jugosllavi dhe se çka bër atje nuk e dim, po dim se ku ka shkuar. Dhe aty ku ka shkuar është kjo fotografi. Sidomos ti duhet ta dish më mirë, sepse këto dokumente të gjitha kanë qenë kanë qenë te zyra babait tënd. Është pushu nga puna babait që nuk e nisin vëlla. Jo, jo, ka qenë babait, Mos më me të gjithë baballarët tani. Le të di një pjesë. Jo, aldiri këtë e dini mirë. Babai aldiri ka qenë drejtori i arkivit. Drejtori i arkivit se babai është pushuar nga puna nga drejtori i arkivit, sigurimi i shtetit. Gramoz Ruçi, punë sigurimi të gjithë. Babai më është pushuar nga puna nga Gramoz Ruçi, sepse se shkroi ke RD-ja që po digjeshin dosjet. Mirë, bukur. Fillojmë tash. Kjo fotografi këtu është e këtij personit, falë, këtij personit që quhet Neza. Kthe pak më shumë nga kamera që ta. Është Edi Rama. Kemi këtu më, kemi. Do t'i tregoj unë ato, si kam dhe unë ato. Është Edi Rama. Kemi një tjetër më të madhe, tregoj të madhe dhe janë 11. Edi Rama me kë? Edhe njëherë me Nezën edhe. Edhe me të tjerë në Amerikë, kush në New York. Po, 2017. Ideja është kjo. Edhe një tjetër dhe nxirë një tjetër me 11 veta. Kaç kam unë? E po ta jap unë atë. Po ti jep atë. Tani vazhdoj unë të flas se folë ti jo. Altin. Pa kishe Saliu. Altin. Qëllimi ishte Luzim Basha. Dy teori dolën sot. Japu një teori tretë vëlla. Treta. Është më e thjeshtë këtë teori ime. Ky Neza nuk ka asnjë lidhje me PD-n. Në 92-shin ky është pushu nga puna vëlla dhe që atëre e kësaj dite nuk ka një gjurmë të vetme që të ketë ndaj lidhje me PD-n. Jo se po mbrojt PD-n, as Bashën, as Berishën. Po jap një fakt se si funksionon Shqipëria, se kjo është më e rëndësishme nga kjo histori. Ju thoni që Shqipëria prodhon aq shumë politikë sa çon deri në Amerikë çështë. Unë mund t'ju them që sikur Shqipëri të kishte një transparencë çfarë ndodh në Shqipëri, Amerika, Brukseli, Roma, Londra do kishin kaq shumë çështje për të futur në burg njerëz të tyre sa u pret mendja. Se Shqipëria është kthyer në një tavolinë të madhe, ku gjithë harta e Shqipërisë është këtë tavolinë dhe copa Shqipërinë kanë vënë në shitje prej vitit 2013. Për të ndërtuar pikërisht ata xhen rënimi falimentimeve shpërbimi Shqipërisë prej 2 prillit në 91 flasun të mos ndërprit mos më ndërprit pa mendimin tim ti ke mendimin tim 2 prillit në 91 papija 2013 sepse ta them pse quhet 2013 sepse në 2013-ën ekziston statistika europiane dhe botërore që vërteton që Shqipëria që të gjithë merrshin lavdrime si qeveri shqiptare deri në 2013-ën që shqiptarët po respektonin regjimin e vizave në 2014 fillon shpopullimi total i Shqipërisë në përmasa ekstreme.
Dhe kjo erdhi si pasoj e politikave që ndohë që qeveria shqiptare, në basa agendës Soros për rëndimi falimentimin dhe shpopullimin e Shqipëris, në një zyrë në New York dhe në Harvard, që quhet Center for International Development, e themeluar nga Sokrates Kokalis, ku një nga projektet më të rëndësishme përveç PPP-ve, ishte investitori strategjik. Unë në Vision Plus kam mësuar emrin e një djali në këtë televizion në vitin 2016, që quhet Ermal Frashëri. Ky është sot drejtori i korporatës investitorëve strategjik, ky ka caktuar se cilat copa të Shqipërisë do të ndahen këtu dhe është në New York. Dhe Edi Rama, këtij burrit që ka ardhur në Shqipëri, që është me po, i ka dhënë nëpërmjet licitacion ndërtuar nga Soros, nga kjo agjenci në Amerikë, Harvardit, i ka dhënë këtij para nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, toka si investitor strategjik dhe ka favorizuar si koncesionar PPP-sh. Megan Eagle. Po. Ky person është i përfshirë. Ku del kjo? Po ja pra, kjo del sepse ky ka lobuar për një investitor. Ky ka lobuar për një investitor rus, pikërisht që ky të marrë këto aksese në Shqipëri. Dhe ky investitor rus është personi që ka lobuar me ndërprerje të personi për të qurdon gratën e Brianska. Absolutisht. Tani fillojmë ku është thelbi i kësaj çështje. Nuk ka të bëjë me këtë rast vetëm. Kështu funksionon prej 10 vjetë Shqipëria. Shqipëria sot është një vend që mund të fusë në burg me dosjet e veta. Njerëz në Bruxelles, njerëz në Amerikë, në Itali, kudo. Mjafton të zbulohen këto gjëra, po nuk ka kusht të zbulohen. Dhe ky rast ka qenë si një minë toksore që i ka shpërthyer në këmbë FBI-t, por ama kjo tregon se ku ka përfunduar FBI. Ky person nuk është njerëz pa, si thosh, pa vlerë në FBI. Ky është njerëz shumë i rëndësishëm. Sepse duke qenë në New York, ku jashtë edhe OKB-ja, ku janë dhe konsullatat kryesore ndërkombëtare, ky person është dhe personi që ka shpikur luftën kundër Trumpit në vitin 2016 për rublat ruse. Ky është kundër spionazhi. Kundër spionazhi është, si thosh, themeli më i fortë që mbron Amerikën. Dhe ku në New York? Dy pika ka më të fuqishme Amerika dhe më të rëndësishme, Washingtoni dhe New Yorku. Pikërisht për fushën e kundër spionazhit. Tani çfarë ndodh me kundër spionazhin në Amerikë me FBI? Ky person ka shkelur çdo ligj amerikan të dikurshëm, por që sot nuk bën më përshtypje as në Amerikë. Sepse ky mbasi ka dhënë dorëheqje nga puna në vitin 2017 kur ka ardhur Trumpi, për shkak të administratës së re që ka ardhur. Në 2018 më është larguar, është dalë në pension. 17, 16 ka mbyllur. 2018 e thot zëri i Amerikës. Shtator 2018, po Altini do të afrohet pak. Po zëri i Amerikës, ha? 2018, kur ka dhënë këtë dorë. Ishte 2 vjet Trumpi që ishte. Jo, në 2000, më fal, në 2017 shpërthen hetimi për paret ruse të Trumpit në Amerikë. Në vitin 2018 bie akuza ndaj Trumpit dhe mbyllet hetimi. Dhe ky është një nga personat autorë kryesor. Tani ky person vinte në Shqipëri nëpërmjet sekserve dhe këtu harrohet që është një emër shumë i rëndësishëm që s'ka përmend kurkush. Që është njëri më i rëndësishëm të historisë, Damian Gjiknuri. Damian Gjiknuri është personazhi kryesor që ka pasur kontaktet kryesore me këtë njerëz. Çfarë janë Dorian Duçka, çfarë janë Kyneza, janë vetëm si thosh mrrokullë raport me pozicionin e Damian Gjiknurit. E keni parasysh që gjithmonë thoshë Damian Gjiknuri ka lidhje me Amerikë. Kjo është lidhja e Amerikës me Damian Gjiknurit. Dhe paratë që janë dhënë në parkingun e restorantit New York nga Neza janë para të thata. Neza nuk mund të jepte paratë veta këtij njeriu, sepse këto ka ndodhur, sepse kjo ka ndodhur vetëm pak javë mbas takimit, pak ditë pas takimit të Ramës me personazhin përkatës të FBI-t në Tiranë dhe New York. Neza pretendon që i ka dhënë paratë të tia dhe ja ka dhënë për arsye personale. Këtë do e zgjidhi FBI, po pra, gjykata amerikane, nuk e zgjidhim ne. Un po ju tregoj radhën e ngjarjes. Borx. Po faktikisht po e zgjidhi Amerika, po ti the që ja ka dhënë radhën e ngjarjes. Po Amerika po tregoj radhën e ngjarjeve. Ku të lash fisë çfarë doje? Le të thash. Padia thot që me Gunnigal i la të kuptoj personit A që parat do ja kthente. Do ja kthente në një kohë. Pjesën e parë. Pastaj i thot te pjesa e dytë e parave. I thot të siguroj që parat do t'ja jap, do t'i kthej pjesë-pjesë. Po pra, në një... Me ka thënë të dyja rastet kur ai kanë deklarata apo jo. Është janë tek padi. Janë tek padi. Konkluzionet apo konkluzionet të hetimit amerikan. Janë deklarata të FBI që ka dhënë Neza, po themi. Janë deklarata. Jo, më është tash padi ajo. Është që ky i ka marrë këto para, por i ka dhënë të kuptoj do të thotë që do i thënë do të bëjë pjesë pjesë. Pohimet e tij para do të ndajë edhe një herë. Janë pohime gjyqësore. Më fal, e kupton fjalën pohime gjyqësore? Janë deklarimet që i kanë bërë të shtypë. Duhet të ndaj dy gjëra, sepse duhet të jemi të vërtetë dhe duhet të lexojmë faktet ashtu siç janë. Shikosh Akpadin është shumë e qartë. Çështja e oligarkut deri paska nuk ka lidhje me çështjen e Shqipërisë. Janë të ndara. Çështja deri si jetime në Amerikë dhe si çështje.
është tjetër gjë bashkimi të dyjave, sepse është i njëti person. Por çështjet janë të ndara. Po janë të ndara. Por deri paska bashkohet Shqipëri pastaj. Jo, me jo, të çështjen. Jo, deri paska lidhet me një kompani farmaceutike me Bosnjën. Dhe me Shqipërinë, është investitor, është investitor strategjik. Aksioner, pak aksioner në fund ka mak pa ditë. Do ta them aksionin që ka, ti të them ti numëroj. Dhe pjesa që ka të bëj. Një sekond, ta verifikoj atë që the. Open Corporate Albania. Më fal, Open Corporate Albania, më fal pak. Aranita Brahaj, këtë bëj. Ja ta them unë dokumentat zyrtar. Dokumentat zyrtar të Open Corporate Albania. Ka variantin e vet. Po dokumentat e Shqipërisë u buri dhe tim thot Amerikës. Dokumentat që regjistruan që ka bërë. Ka shumë vlerë në këtë rast. Jo, po ja po të shpjegoj që ti këtë nuk e di, që ky person në Shqipëri ti thua nuk është. Nuk ka lidhje. Unë po ta shpjegoj. Po, Altini. Çka ke bën vetë pranon e 2007-s, që kam tu nuk e pranon, çipa e lexoj më një herë. Ora zotria është regjistruar ka nxjerr 2007. Ora vëlla në Shqipëri nuk ka pas shanse. A është vërtet? Jo, thuaj zotri. 25 25 25. Thuaj zotri. Nuk ka pas shanse të bëj biznes në 2007. Jo, jo, jo ligjor. Është regjistruar do biznes regjistruar në Shqipëri. Jo ligjor. Jo studio ligjore. Jo pra jo. Studio ligjore. Fitet për biznes, po jo studio ligjore. Biznesi nuk bën të bëhet jashtë Amerikës. Është regjistruar në 2007 në Zotri. Po gatoni rusin me Amerikon, po pas për Amerikonin veç për rusin. Ajo që thuhet këtu Albana është që edhe në praninë edhe të një personaliteti, të një prokurori të departamentit të drejtësisë, është bërë një takim në Austri me një biznesmen politikan i cili i kishte kërkuar që të hetoj për një tentativë për ekzekutimin ndaj tij. Dhe kjo nuk përmendet në dosje se cili ishte dhe çfarë kishte të bënte. Tani ndalemi pak tek takimet që ka patur me zotin Rama. Jo më kot e thash që është larguar në shtator të vitit 2018. Pra takimet që i ka patur me zotin Rama, me zyrtar shqiptar, kanë qenë në funksionin që i ka patur kostumin e zyrtarit të FBI-s. Tani e marrim ndryshe diskutimin. Kush do ishte ai zyrtar shqiptar, ai politikan shqiptar, kryeministër, president, general, këtë doni ju, që do refuzonte takimin e një drejtori të nivelit kaq të tij. Kush tha ta refuzonte? S'do ta refuzonte. Kush tha ta refuzonte? E dyta. Do lutesh ta ta refuzonte. Po pse tha se tani po thuhet del që Rama ka bashkëpunuar me rusët? Jo, rusët jo, kanë dhënë atij. Jo, jo. Jemi realist. Jo, ti thoni ju. Jo, ti më ndërpreve se un po tjepsha dokumentat. Ky rusi që ky lobon, ky rusi që ky deri paska, po. Ky rusi që ky lobon në Shqipëri ka marr para nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Ka marr koncesion investitor strategjik. Me kompanitë e veta, vla. E hidrocentrali i Shqipërisë. Ka marr për 35% të aksioneve. Ka marr për bujësinë. Hidrocentrali i Shqipërisë të tëra. Oligarku rus ka marr 35% të aksioneve të hidrocentrali i Shqipërisë me leje të kryeministrit të Shqipërisë zotit Tedra. Jo me leje. Kush janë ortakët e tij? Ortakët e tij. Investitor strategjik është oligarku rus. Kush janë ortakët e tjerë? Kur kish filluar ajo shishicëm? Atë u lexoj. Janë katër zotrinë një të njëjtin mbiemër mos gaboj. Atë u lexoj sipas dokumentave të Open Corporate Albania. Ne kemi këto dhëna. Ngritja e plantacionit me sheh, goj, bëryl, avokado dhe finger line, lime në zonë e Karavasas, Bashkia Divjak. Projekti është bashkë me Agro Iliria Group dhe me Trema Engineering 2. Sa për këtë dhëna, i ke dhe me fonde të investuara nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit dhe ka marrë dhe status të investitori strategjik. Kurse për hidrocentrale, ti marrë me radhë. Dhe ajo që është një sekundë, 800 hektar top shqiptarve, ta i kanë si dhurat që japin 800 hektar. Vazhdoj. Ajo që më numërojmë. Jo, jo. Me kërë është ortaj. O, Asgard, ajo që më rëndësishme është sankcionuar nga Amerika. Asgard, që pas ke qenë. Pas ke nga Amerika. Po, ta digjojmë qik me... Po, lepra dhe... Po, lërët të digjojmë qik ebra. Se këta duan t'i dinda, shi me data, me gjera. Dhe unë përja apë të shi. Fillojmë. Ne kemi që kjo shoqëri me kapital, me koncesionar PPP, pra, si pas kësaj dhëne, kemi pagesa nga thesari shtetit, kontrata publike dhe institucionet shqiptare, nga aparatet taksapaguesve shqiptar. Dhe konkretisht, shoqëria ka zotërim 23% të aksioneve në koncesionin Hidroenergitium me objekt 4 hece në ndërtim. Operim transferimi hidrocentralit mbi lumin Shushic dhe ti numëroj. Hec Drashovic, Hec Kote, Hec Gjor, Hec Brataj. Jo, tani... pyetja e arbitrit është kush janë aksionerët e tjerë në këtë kompani? Do në depri aska është tjëri, kush janë të tjerët? Nuk e thonë ka tjetërën, se tjetëra u del keq.
Jo, më jo. Se u del shefi. Ne thuj po ti dish, vllai. Unë po del dy shefi. Ku janë të tjerët? Ja si sto. Me një pyetje tjetër. Atë u lexoj. Atë u lexoj më po. Ku janë ata aksionerët e tjerë më burr? Në janar 2023, ekstrakti pronarit përfitues nuk reklamon si zotrues më shumë se 23% aksioneve. Por ekstrati nuk jep informacion për pozicionin e tij si zotrues dhe as për të tretët. Kam fshirë dhënat pra thot. Open Corporate Albania. Tregon që këta i pas kam fshehur dhënat. Pra ma, ka ngelur gjurma e 23%. Ke regjistrimin e 2021-shit. Shikoj se i ke regjistrimin e 2021-shit. Kush janë aksioner? Unë i kam marrë gjithë, nuk më i tha. Por gjithsesi kthe ndalemi te ide. Kush janë? Se the që është interesante. Do çfarë lidhje kanë këta? Un dua ti që ti lexojnë ata. Unë kam gjithë. Po pa i thon dokumentet. Çfarë lidhje kanë? Ka lidhje të djatha. Janë kontrata me, të cilat ka lidhje vetëm me Berishën. Një pjesë kanë qenë lidhje kontrata të firmosura në vitin 2010. Jo, nuk është vllai. Nga zoti Berisha. Nuk është vllai Ganiu. Janë kontratat firmosura që në 2010. Jo, e naftës po. Jo, jo, flasim, ajo e naftës u shfuqizua pastaj flasim për këto konxhencion. Fitat që është një tip person. I gjeta dhe aksionerët. Fitat që është një tip person. I gjeta gjithë aksionerët. Po. Thot viti themelimit 2001 si kompani shqiptare. Në fakt kompani në Austri. Thot, këtu kemi si administrator, t'ja u lexoj dhe emrat. Një sekond se kjo i hap ngusht. Kemi Trema, që ndodhet në Shqipëri. Kemi Trema Engineering 2, Enis Kariqi, Eduard Gjana. Thot, si pas të dhënave, thot, si pas ekstrat historik në 31.5.2021, kemi Oleg Deri Paska. Kur është futur kjo në lojë? Ja, e thot këtu. 31.5.2021. Po kur e kanë marrë licencën ta? 33.2022 thot. Kur e kanë marrë lejen këta për hidrocentralën? Pa si është sancionuar nga SHPA. Unë di kur kanë marrë lejen ata shqiptarë. Po duhet të kemo lejen pra. Po ky është futur. Po bie pra, po ky. Po 31 Gozaj, në qofse jemi ne të katër këtu. Po. Dhe kemi krijuar një kompani. Po. Ë, okay? Po. Dhe tani ne marrim një licencë për hidrocentralë. Po. Tashti, Hidajeti, i shpallur non grata, vjen dhe mi blen mua aksionet. Po. Ça lidhje ka Edi Rama që i dajeti mi blen aksionet mua? Shpjegoj unë. A shpallon gratë? Ore ç'li e ka Edi Rama? Pra. E ka dhënë licencën dhe Depri Aska është futur në lojë më brapa. Unë si avokat po jap një informacion që nuk do ta tregoj avokati se dhe Edi. Sipas ligjit shqiptar kur bëhet një hidrocentral, kompania që zotron hidrocentralin që të ndroj aksioner, që të lëviz aksionerët, etj. Ka të detyrim të njoftoj Ministrinë e Infrastrukturës. E ka njoftuar? Jo pra, këtë po të shpjegoj që e ka njoftuar dhe... Po i ke pra janë, dhe në 2021-in i ketë dhënat gjitha atje. Po them, që ka 2021? Kur del ky zotëria për erë parë, është dhe 2019 në Mosgabuja. Kujtë e këtu në 2021-in këtë hidrocentrale. Po, ora ka paskyrojnë ekstraktor, që këtë i marri këtë. Paskyrojnë ekstraktor, nuk bëshë. Sepse si pas një gjitë hidrocentrale, shkelja ligjore. Më fal avokat. Shkelja ligjore është vërtet. Ju i sund ta marrë zot. Aksioni po nuk e raportova atë. Shkelja ligjore është Shqipëria. Tek ekstrakti më do ta pasqyrosh se ekstrakti që ka bërë. Do marrësh leje kur me luftën e Ukrainës. Ti avokat apo si avokat? Shkelja ligjore ka pasur shkelja ligjore është se ti si avokat në shtetin ti po i thua popullit shqiptar që ka bërë Shqipëria po them që pasqyrohet tek ekstrakti që ka bërë jo para se ta kushtojë. Gojaj, kjo që të thotë Arbri, se ndoshta të skuptoj është interesante, që praktikisht Shqipëria është bashkuar sankcioneve kundër Rusisë në 2022-shin. Madje turistët i ka lejuar edhe në verë Mosgabuan. Me bëri kërkesë presidenti i Ukrainës që domethënë mos lejoheshin ata, por nuk gjithsesi kanë ardhur. Tashti përpara kësaj kohe ai mund dizenjoi në Shtetet Bashkuara të Amerikës nga departamenti i thesarit, por ndërkohë kjo nuk e pengonte dhe ligjërisht nuk kishte problem të investonte në Shqipëri. Si ska si kjo është kjo është gjithë ajo. Ai ka thënë morale politikisht ndoshta ta shpjegosh këto po përdisin që të shpëtojnë nën gratë të Shqipërisë. Në dosin që po pengon spakun, që mos shkojë tek gjykimi i tyre të zotërit që janë nën akuzë. Zoti Akta Tutë. Si spas ka shkëndijë. Mos trojmë embargo, mos
lidhojmë embargot me zhvillimin normal në globalizmin. Ta përfundoj, Azgan, ta përfundoj. Në dosin përkatëse, pretendohet që korruptimi i këti zyrtarit e FBI-t me nivelin, me, si tush, me personi rus, vjen në përmjet Shqipërisë. Që do thot ka ndodhur në përmjet Shqipërisë. Nuk e thot. Në Takuz nuk thuet kjo. Nuk e thot. Tani un po i referohem CNN-it. Po jesh në linjën e Po i referohem CNN-it. Ku thot? Është pa dia plot nëse thot në asnjë moment. Altinin do ta ndihmojmë. Ta ndihmojmë Altinin që nuk e pranoi. Ta çoj deri në fund gjimnazie. Njëri ka fajin sa ju, njëri po përbashkë. Ai Rama sa fajin po shitja. Them un të vetmen pozicion ku është drejt. Vetëm në lidhje me Soros i Dani edhe bëri e bëri. U mbyllë ajo pjesë. U mbyll sa them un ty. Po. Po bëre një kamaz po ta këtë zonë. Ja themun aty më vonë. Vetëm aty. Ja them më vonë pjesën tjetër. Atë. Koncepti është personin fjalë, kontaktin me rusin, pretendohet nga CNN-i që ka ndodhur në Shqipëri. Dhe parat janë pikërisht për shkak të lidhjeve ruse në Shqipëri, që janë transferuar në raport me kontaktet me këtë person të FBI-t. E jo që desha të kujtoj vetëm i gjështë, Amerika ka përfunduar shumë keq me punët e saj. Një nga mënyra se si ka përfunduar keq Amerika është dhe fakti që shefi kundër spionazhit të New Yorkut, FBI, që është një nga shtyllat më kryesore që mbron Amerikën, është i përzirë në punë kaq të pista dhe në mënyra kaq ordinere sa tregon se ku ka ra kjo administratë dhe kush ka luftu Trumpin edhe, që në këtë fakt. Edhe e zbuluam në Shqipëri. Jo më e zbulu në Amerikë se kishte për ty e për ne. Asgjë s'kishin për të marrë. Ne e zbuluam. Tani, kush është ajo që më përmendi ky Soros? Vetë pastrohen ata, pra janë ata të fuqishëm. Unë do ju kujtoj gjë për Sorosin dhe Ramën. Vetë pastrohen. Rama nëpërmjet Sorosit ka arritur të ketë kontakte në Kinë, në Rusi, në Iran, në Turqi, Bruxelles, New York, Washington, Berlin, Barcelon, ku të doj. Por puna e Ramës është shumë e thjeshtë, ka vënë gjithë Shqipërinë në tregun botror për ta shitur dhe për të bërë lobimet për të fuqizuar pozitat e veta, po kur shkon hu më hu ndonjë hudhë të ashtu. Edhe të çpon. Okej. Okay. Kaloj publicitet do rikthehem, po do kthehemi pas publicitetit, se zgjatëm shumë pjesën e parë. Na duhen edhe publicitetet në emision. Publicitet rikthehemi pas pak. Kjo është ngjarja tjetër e cila në fakt ka elementet e një thrilleri dhe është pikërisht një përgjim, audio përgjim që gazetari Artan Hoxha në fakt ka bërë dekriptimin, zbardhjen e ka bërë publike, jo vetë audio përgjimin, i cili në fakt duhet të shkojë në prokurori dhe është prokuroria e cila SPAK-u sot ka thënë që e ka marr si kërkesë dhe pritet të dalit i dhe të shorti dhe dalit prokurori i cili do të merret me këtë çështje. Kjo ka qenë deklarata e SPAK-u sot. Por përpara se ta vazhdojmë këtë pjesë bisede që ka të bëjë me 21 janarin, një ndryrje e Azganit në lidhje me thrillerin tjetër që ka të bëjë me FBI. Po pra, unë do të lexoj Zërin e Amerikës. Intervista biznesmenit politikan thot nuk është raportuar dhe nuk figuron në dokumentin e FBI. Ato tha shumë. Po ato që tha ti, po pak më poshtë. Në gjetën ditë e intervistimit në Austri, po me 18 dorë, Megani Gall dhe biznesmeni politikan janë takuar edhe në Shqipëri. Për këtë herë pa praninë e prokurorit të departamentit të drejtësisë. Sipas akt padis, politikani, biznesmen, diskutoi me të pandehurin Megani Gall dhe personin A për mundësi biznesi. Me 19 nëntor, i pandehuri takohet me personin B për darkë dhe një ditë më pas me 29 dorë takohet me kryeministrin sipas akt padis. Më njëherë pas kthimit nga Shqipëria, me 25 nëntor Megani Gall informon prokurorin e departamentit të drejtësisë, me cilin takoi politikanin biznesmen në Austri për një hetim të mundshëm kriminal për një shtetas amerikan që ishte regjistruar për të parë lobizim për një parti që nuk ishte e kryeministit Rama. Këtu është Chelsea. Si pas akt padis, një ditë më herët, Megani Gall kishte marrë informacion për këtë lobist nga personi B. Personi B që është Zoti Duçka. Po, pra. Si personi kemi... B, Zoti Duçka, Zoti Damian Gjiluri, Zoti Duçka. Pra janë 2017. Pra janë të gjithë. Që ka qenë koalicioni LSI-PS. Po, janë, pra janë të gjithë. Po. Zyrtarisht ka qenë ai koalicion, e vërtetë. Pra janë, por ishin në... Pra, Zoti Duçka ishin në fund të... Pra, janë të gjithë. Pra, strekanshi i Bermudës e strekanshi i rublave. Nëse në parlamentin e Shqipërisë për një periudhë të gjatë kohore edhe Rama, edhe Balla, që dha intervistë tani, thërrisnin partia rublave, edhe Monika dhe Iliri akuzonin Bashën
si njëri i rublave, tani i takon Partisë Demokratike të therras në parlament. Trekëndshi i Bermudës është trekëndshi i rublave. Po ama e vërteta është që trekëndshi i Bermudës është trekëndshi rublat na dolën gjithandej në Shqipëri. Trekëndshi i Bermudës është trekëndshi i rublave dhe komploti sipas Azganit. Komploti ndaj Lulzim Bashës. Dgjoj tani. Komploti ndaj Lulzim Bashës në vitin 2021, tashmë po duket e qartë. Ishin të gjithë bashkë për të grabitur karriken e kryeministit zotit Lulzim Basha. Alban, do të themi vetëm të njollosin Partinë Demokratike. Partinë Euroatlantike. Por nuk i arritën dot qëllimet. Zgan vetëm një fjali dhe kam për të gjithë. Po sikur të dali pafashëm zoti Megrani Gallë. Si dali pafashëm? Dali pafashëm nga akuza. Ai mund dali, ai mund dali pafashëm, është vetëm orë zotri. Orë zotri. Orë zotri. Departamenti, orë zotri. Departamenti kemi tymnajin e bëm, nuk është problemi. Si e tymnajin e bëm, aty do të deli pafashëm. Blinken e ka Blinken pyetje oligarkin rus, Blinken e ka shpallë në një pyetje ti bëj. Amerika ka shpallë 25 deputet bielorus në Nongrado zotri. Dhe pas ka lënë flasin fare sot. Asgan. Dhe Blinken ka sancionuar. Ka sancionuar oligarkin rus Don Grata. Dhe zotria ka bashkëpunuar me oligarkin rus dhe është aksioner në Shqipëri në hidrocentral. Është shkete thjesht. O Asgan, një pyetje gazetare. Atë del në i fajshëm e pafajshëm çështje tjetër. O Asgan, ne nuk të pushon në gjykim moral publik. Jo një orë kur. Okej, gojë, gojë, të lutem. Për këtë kohë që po flet për hidrocentrale, Rusia ka një mori, një pyetje gazetare. Një mori kontratash me vetë të bashkuarat Amerikës. Një pyetje gazetare. Po, po, që në atë kohë që thua ti. Bushkoni PR, ju ngatroni, ngatroni embargon e luftës Ukrainës. Unë nuk ngatroja si gjë. Unë thash, zotria ka hapur studio ligjore në dimër shtatën, zotria tha jo, zotria pranoi. Dimër shtatën. Bashkë Arabë me kohë. Okej. Mund të zbarrësh dokumentacionin tani sa. Që është 2007? Po, po, e tham atë që qënë 2007 dhe është studio këshillimi legal. Sigurisht pra. 2007. Nuk është 2007. 2007. Po, tani këto janë dokumentat që kanë dalë. Nuk kanë, nuk e di. Janë dokumenta. E vërtetojmë. Janë dokumenta. Goxha, pyetja që kishe që të unë si avokat mbaj përgjegjësi, po do doja të kisha dhe mbështetjen e avokatit tjetër, jo avokati tjetër, që në Shqipëri nuk lejohej para reformës së orës drejtësi, që një studio ligjore të kishte ortak të tjerë që nuk ishin avokat. Kthehemi tek gazetari, një pyetje. Kur FBI nisi çështjen? Dhe ka disa prova kundër shefit, kundër zbulimit. Ti mendon që s'ka prova për këtë gjyq? Unë nuk mund të them ka apo s'ka prova. Ky është fillimi i procesit gjyqësor, por di të them që seansa gjyqësore u bë virtualisht, pas zoti Megrani Gall nuk ka qenë i pranishëm atje. Pra është një lloj tolerimi, u la me garanci $500, u lirua, nuk është liruar, jo, është në arrest shtëpie. Në arrest shtëpie, po për Shtetet e Bashkuara të Amerikës $500 nuk është një jo arrest. Jo, është arrest shtëpie. E jashtë. Jo, jo, është arrest shtëpie me garanci. Është në arrest shtëpie. Po, po, është arrest shtëpie, nuk është gjendje e garanci. Është me garanci patrore. Po, ajo është tjetër mas sigurie. Është arrest shtëpie. Edhe me garanci patrore që të rinë arrest shtëpie. Po shkojnë dy ato. Tani je penalist, ti ke gabim. Po, si di ka penale. Po, dhe të them një gjë tjetër. Po përdor argumentin tënd. Te rasti i presidentit Trump, doli që nuk ishin në vërtet gjithë ato që nuk ka pas asnjë proces penal kundër Trumpit. Ishin gjithë ato procese. Ka pas komisione timor, ka pas komision fort. Jo, jo, nuk ka pas asnjë, nuk ka pas, jo, mbaj përgjegjësi për fjalët e mia. Trumpi nuk ka qenë kurrë në gjykatë amerikane. Trumpi s'ka qenë në gjykatë. Kurrë në gjykatë amerikane. I është kushtuar çështja. Ka qenë në komision e timor. Diskutimi kongres. Po edhe ai në timesh, po hetimi janë bërë një lloj. Shumë raste që ka patur hetime dhe nga fobia dhe ka rezultuar në fund që nuk ka patur dënime. Po dhe një pyetje, kam prova s'kam prova? Unë nuk e di. Nuk e di që kam prova. Nuk e ka di që pa prova. Prova sepse pra FBI ka quar shefin e vet, ka quar shefin e vet kundër spionazhit, pra i bën një spektakël kaq keq Amerikës. Ishte. Po pra, po, po shef. Se thonë një shkelet jam bëri. Po, ka gjithë për spionazh dhe për pastrim parash. Dhe pjesa që lidhet me shqipin. Okej, ju lutem se nuk kam, nuk kam më kohë, më duhet 5 minuta për... Na kjo, na kjo tymnaj, na kjo tymnaj, tjeni i bindur 1000%, që na kjo tymnaj që u bë, opozita u a thash që për qa qëllimi e bën, por nëse do të pyesim që qëfar do shkaktoj kjo në këtë qeverisje dhe të qeveria Rama dhe vetë të kryeministri, në rast se një dit qeverisje duhesh llogaritur me një dit,
me këtë tymnaj, një ditë qeverisja ti logaritet dhe me 1.000. Ura dakord që të gjykohet në gjendje. Dita 1.000. Ura dakord, ura dakord. Jo në arrest shtëpie, por të gjykohet në gjendje të lirë. Okej. Zëri Amerikës. Okej. Ida jet. Se më thej që kjo tymnaj nuk i bën asgjë qeverisë, madje ja bën ditën 1.000. Po. Kjo rihapja e çështjes së 21 janarit, nëse do ta shikojë të arsyeshme gjykatë, mfal, prokuroria e posaçme që ta rihap këtë çështje. I bën ja shkurton ditët opozitës dhe kur flasim për opozitën, flasim për zotin Berisha dhe për zotin Meta që thatë ju pak më parë. Apo edhe kjo është një tjetër tymnaj që i duhet tani socialistëve meqense po afrohen zgjedhjet lokale. Është një vrasje shtetërore, një krim i rënd shtetëror. Dhe kjo vrasje shtetërore, domethënë rihapja e çështjes, rjetimi i kësaj çështje, çuarja në bankën e të akuzuarve të organizatës kriminale me Sali Berishën krye dhe me ndihmës Ilir Metën drejt për drejt, kurse Lulzim Basha duhet japi shpjegime dhe do thirret për dhënë shpjegime që ai, domethënë, ka gisht në këtë punë apo çdo lloj urdhri. Kush nga raja e prendit ja beri Berisha, apo kush ja beri, që doli me sy të enjtur ai, edhe të gjitha të tjera. Është vërtet me sy të nxirr, është vërtet që Berisha i mori automatikun e doli vet i vras vet un, se mori automatikun Berisha. Dgjon? E sekondë, po, e thu para kamera këtë budallë, po. Ramo, Berisha me automatik, po di dhe vëndje, po ke gabim. Po ke gabim. Po ka ndonjë është një rend, ka ndonjë patologji kjo puna urrëtes ndaj Berishës. Po mirë, mirë. Ka ndonjë mua. Gatim psikopati do të. Ja, ja, Berisha me automatik. Po atë shisë lat na. Po lat na. E para njërë që nuk e kam, nuk e thash unë i pari. Të pa, i pari fare. Është që shërake. E ka të Spartak Gjela, edhe më kesha po. Dhe edhe Spartak Gjela. I ka të një plumbat. Prap edhe Spartak. Edhe ty ka një kur plumbat. Prap edhe Spartak nuk e shqipa. Është që shërake. Dali një minut, të lutem. Do me thënë. Berisha me automatik. Po mi treme, s'kishte. Edhe psikopatin të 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 Po nuk është për të pikat në plumat, edhe ty të kanë. Po para Spartakut, ka në i tjetër? Po ku t'i gjohën, kjo është pëshmëtori, kjo është idiotësi. Ja, po të themu, që jetimi... Njësit normal, po të njëra normal. Jetimi do t'a nëzjeri të plot edhe... Berisha në automatik. Dhe... Një sekund, ta baroj Beqiri. Dhe në jetimin që do bëhet, kjo organizat kriminale, do marrin dëshkimin e duhur, dhe kjo faktikisht do të ndihmoj jashtëzakonisht shumë opozitën e Shqipërisë. Mirë, dakord. Do ta bëj vendin me opozitë. Pse? Pyetja ime ishte, nga element të tillë kriminal. Se këtu është ndoshta edhe dëshira juaj për t'i dhënë drejtësi 21 janarit dhe për gjetur. Kryesores. Po jemi te dëshira. Jo dëshira, pytja, jo, nuk është dëshirë. Pyetja ime nuk është dëshirë, është sotmja dhe ajo është tjetër. A ka bazë për të rihapur, po të pyes si profesionist, a ka bazë për të rihapur kjo çështje me kaq të dhëna sa dim neve, me këtë që këta thonë që është një fakt i ri që ne po ja çojmë prokurorisë? Atëre në mënyrë telegrafike, po telegrafike vetëm mos më ndërpre. Jo, jo, s'ka, unë s'të ndërpre asnjë. Gjërat në procesin penal dhe kur formësohet zinxhiri i provave janë të tilla. Kjo përbën bazë për ta rihapur, sepse është një provë re dhe rihapet e tim. Nuk është provë, është indicie për të shkuar tek prova. Po, është do e vlerësoj nuk e dim se si, do ta vlerësoj spaku, por pra, kjo është për prova momentin, për momentin ai që bën kallëzimin, në rastin konkret e ka bërë ministri i drejtësisë, më duket ka dhe Partia Socialiste një përsëri atë padim vete. Po, unë përsëri u bëj thirrje familjarëve të viktimave që të mos besojnë vetëm te ky kallëzim që ka shkuar, po duhet në bazë dënit 58 kodit procedurës penale të bëjnë dhe ata në bazë të kësaj prove, ata duhet bëjnë kallëzim penal, pra viktimat edhe 40 tjerët që kanë ngelur në tentativë dhe të fusin jo vetëm nenin 79 gërmadhe, po edhe gërmën e të nenit 79, sepse rrezikuan për vrasjen e gjithë të tjerëve dhe kjo është më e rënda dhe realisht u vran 40 tjerë pavarësisht që u plagosën edhe ngelin gjallë, pa ata u qilluan faktikisht, për të vraru u qilluan dhe ata. Por, si lidhe tani kjo? Atëhe, lidhja bëhet, në regull, kjo provere e para, pse lidhet kryeministri? Sepse zotri
krijove një alibi, the bëri opozita, qëllimi që nga afër edhe me kjo ishte versioni i parë që zori zoti Berisha atë natë. Mbaroi, domethënë pse bëre atëre pyetja është pse bëre zotri këtë gjë, ti je i larë, çdo që u futë kësaj gjëje, kur je i larë, kur automatikus e kishe me vete, kur prendit si bëre gjë të tjera, pse bëre këtë gjë? Vazhdon, mirë zotri, nuk mjaftove me kaq. Bëre deklaratën tjetër më mbrapa dhe the, është një organizat, një organizat që e bëri këtë gjë me presidentin e Republikës në krye, që bëri kryeshtin e prokurorin e përgjithshëm, me prokurorin, me gazetarët e tjerë, edhe me kryetarin e opozitës. Po këtë pse e bëre këtë dytës? Ti s'kishe, domethënë je i pastër, pse nuk i thua hetoje? E treta do lidhet me gardistët që nuk u arrestuan. Pse urdhërove zotëri mos të arrestohen? Pse futen në krim edhe drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit që e shpërdoroi detyrën dhe nuk ekzekutoi urdhrat? Edhe kjo do të merret zinxhir me këtë provë që unë u dhash. Do merret zinxhir tjetra. Që ti zotri, ke këtë deklaratën që ke bërë, ja ku e ke në YouTube gjithandeja, që the në datën 23 dolin, 23 pas 2 ditve, dhe pas 2 ditve the që çdo gjë ne e kemi të filmuar, çdo gjë është në servera, prokuroria i ka dyert e hapura, do t'i marrë të gjitha këto, dhe do t'i shikoj që si është e vërteta ngjarjes. Në një kohë që ti zotri, në datën 21, në orën 1 të natës ti i zhduke serverat, pse gjinjeve, pse fute procesin, se ti nuk e lidhje, nuk e bërë asnjë gjë. Pse e ngarkove veten me këtë? Se ka ditur deri këtu. Pse e ngarkove veten? Se ka ditur, atëherë hetimi ta shikoj. Dhe e fundit zotri, të erdhën prokurorët, të erdhën oficerët e policisë gjyqësore, të erdhën ekspertët dhe thanë, duhet bëjmë eksperimentin hetimor. Çka do thotë eksperimenti hetimor? Do rrim në përdritaret e kryeministrisë, do marrim armët e do qëllojmë si vete në ajër edhe vjen rikoshet, ose si e zuri plumbi atë tek godina e parë, si e zuri tjetrin dhe asnjë plumb nuk zuri brenda rrethimit të kryeministrisë, nuk ka asnjë që është vrarë brenda rrethimit të kryeministrisë. Atëre, po këtë gjë pse nuk e lejove zotri që të bëhet ky eksperiment jetimor? Ti je i pastër në këtë drejtim. Pra kam fjalën, do merren të lidhura dhe në mënyrë që të zinxhiri do formësohet. Dhe ky zinxhir që do formësohet do çoj më njëherë pas edhe kemi shumë të shkurtër publicitetit, pas publicitetit do ta jap fjalën edhe ty Altin edhe Azganit në lidhje me këtë çështje. Publicitet rikthehemi në 5 minutat e fundit. Në Spotlight, do të ketë një jetim zinxhir, tha avokat Beqiri. Altin. Unë mund të them me plot gojen që kur është vendosur data e gjyqit në Amerikë, nuk është për llogaritë fare se ekziston 21 janari. Por kjo ka ndodhur përpara se dali kaseta që është shtruar 12 vjet në xhep. Një kasetë është shtruar 12 vjet në xhep për të përdorur në ditë zez, siç është dita e gjyqit në Amerikë. Dhe mjafton të shoh. Pra 21 janari thuat i po përdoret për të errësuar historinë. Absolutisht po. Një, e dyta. Zinxhiri hetimor. Gjyqet e gjykuara nuk gjykohen. Dhe reforma Soros drejtësi i vuri vulën kësaj gjëre. Por ajo që mund të them me plot gojën që indicia që kemi mbi audio përgjimin për të shkuar drejt provës, sepse kjo është ende një indicie për momentin, rrugës mund të marrin pyetje dy personat që janë në përgjim. Këta njerëz janë gjykuar edhe më përpara dhe çështja është çfarë të reje mund të sjellë kjo për hetimin e mëparshëm. Kush e ka dëgjuar kasetën, flet për njerëz që përgatiten që të kenë armë të drejtuara edhe nga njerëzit. Por në asnjë moment nuk thuhet, në asnjë moment të audio përgjimit, për momentin për këtë që kemi, ose më saktë për këtë segment audio përgjimi që kemi, që do qëllohet kush apo s'do qëllohet kush, po qëllohet apo s'po qëllohet. Ndërkohë, ky audio përgjim tregon që një kanal është i hapur ka një, në radio. Ka një dëshmi të babait të Aleks Nikës në Mosgaboj, Xhaxhaj, i cili thotë që sipas tij ai e ka dëgjuar audio përgjimin, dhe ka një moment që thotë qëlloni në mish. Po jo herën parë thot në ajër thot. Herën e dytë kur të them, kur të them unë, do të më vi, do më vi urdhri nga lart në mish. Do të futen në perimetër. Vetëm të tjera është edhe një gjë. Kasetën e kanë pasur që nga Korriku i vitit të kaluar, por nuk kanë pasur besim. Nuk kanë pasur besim te prokuroria e Tiranës, por do t'ia vetëm Spaku dhe nxora tani që ishte për vjetori. Pra që ndoshta nuk shkon shumë kush. Xhaxhaj. Kush e ku e gjeti? Xhaxhaj nuk e gjeti rrugë, po ese dhe e gjeti. Ai ka dhënë dikush pra. Ai thotë do t'ia them Spaku. Ai që ka dhënë kasetën e ka dhënë pikërisht për ta përdorur 21 janar. Apo jo? Po ai nuk e ka ditur në Korrik që do ndodhte në janar. Ne nuk e dim kur e ka gjetur. Ja te edhe se ti do bësh gjyqi. Ai thotë, po pra, po nuk është fakti mjaftueshëm. Por ta besoj që ajo është fakti besueshëm për ta Ai e ka thënë dhe me dëshmi. Po thotë ai, po sa e vërtetë është?
Ti përfshin përse vërtetë do ta thosh. Do ta thosh. Është opinioni apo jo? Un po merrem me faktin se janë. Tash i kthemi ke zinxhiri hetimor. Ke zinxhiri hetimor që ka radh, mund të them me plot gojen. Kemi dy emra njerëzish të përgjuar ku në asnjë moment në asnjë rast nuk po ndodh një veprim, po përgatitet për një veprim. Por veprimi nuk ndodh gjatë audioprodhimit. Nëse ka segmente të tjera audio, të cilat të çojnë këtë, po kjo mund të jetë një indicie për të rihapur një hetim. Pse? S'është gjykuar ky moment. Ky moment i diskutimit tu është gjykuar një herë. Ka dhe një moment tjetër Altin që për dy, sepse në fakt a, mundet? Për një sekond, për vetëm për dy nga të ndjerët janë gjetur autorët, ndërsa dy janë hetim, dy ende. Të ndjerët e tjerë nuk janë të gjetur autor, pra nuk kanë autor në vrasjen e tyre. Dhe Strasburgu e ka kthyer çështjen me orientimin që të hetohet deri në fund për të gjetur se kush janë vrarë. Strasburgu është për dëmshpërblim. Jo, jo, edhe kush kanë qenë autorët e vrasjes së këtyre dy personazheve të tjerë. Strasburgu, që në këtë lloj kuptimi edhe do e hap çështjen. Gjyqi Strasburgu është për dëmshpërblimin. A mundet? Asgjë. Së pari jemi përpara, siç e tham, përpara një kasete audio përgjim, e cila nuk është provë, po e theksoj edhe një herë, është indicie për shkuar tek prova. Me qenë që jemi në kushtet e që s'kan kaluar afatet e parashkrimit për dy ngjarje që s'kan autor, pra që janë vrasje, hapet, rihapet çështja dhe i takon prokurorisë pastaj të përcaktoj është provë apo është përgjim. Është autentike apo s'është autentike. Po ardhen në planin njerëzor, edhe politik, edhe juridik. Të ndihmoj dhe një jetë vogël, parashkrimi nuk është për nenin 79, po, pra, rastjet e cilësuara s'ka parashkrim. S'ka parashkrim për thash, sa po i thash, s'ka parashkrim. Kur do, do më dhe ne, kur vete 110 shtit, marin të pandevë. Si pas ka bërë sot, kështu denoncim, me dashje e ka vënuar procesin për të humë vleshmërin. Kjo vepër e 21 janarit është përse i vepër e trekëndshit të Bermudës. Njëra palë është mobilizuar me mbjetët të forta mbretëse dhe ka sulmuar institucionet kushtetuse. Me hunjë, të marrë dy net me përpara, apo i natë me përpara, dhe i kemi parë dhe. Qar? Pra është sulem i organizuar ndaj institucioneve kushtetuse. Nga brenda është përgjigjur pastaj garda, që i kemi parë ato pamje, qar? Dhe shkaku është korupcioni i Ilirmetës. Dhe teatrale e bën çështjen tani, që pas asaj ngjarje, në vitin 2013, Partia Socialiste erdhi në pushtet dhe bëri një aliancë me Ilirmetën, të certifikuar me një prill nga Tadiçi. Unë sigurisht jam për të shkuar çështjes gjerë në fund, sepse pas ngjarjes, për ato që e rënditën aty, e shpallur Sali Berisha, një nga arsyet nën grata për pengim të drejtësisë, sepse ka penguar qartë ndalimin e gardistëve, sepse nëse shkonin gardistët sepse pengimin që ka për ekspertiza, ku do të vinë Basha akuzoi për rrugën e kombit. Ekspertiza mund, sepse mund të mos ta kenë vrarë armën e gardës Alex Nikën. Për shembull. Është çështje e ekspertizës balistike. Pra, është penguar, qartë, është intimiduar edhe garda vet, e mbajt brenda, është goditur institucionet kushtetuse, prokuroria e përgjithshme, presidenti i Republikës, zoti Bamir Topi, shiku, shishi, gjitha organet ligjzbatuese të shtetit shqiptar, po nga kryeministri shqiptar, zoti Sali Berisha. Madje është kërcënuar dhe, po mirë vllai, sekond. Dhe prokurorët, po Luzim Basha, ku ishte ju? Ju për këtë çështje duhet kishit, duhet kishit Shkëlqim Hajdarin apo Altin Dumanin, të cilët e kanë përfaqësuar akuzën në gjykatën e apelit dhe nuk është shkuar fare në gjykim, një gjyqtar është tërhequr, një ka mbetur në pakicë dhe është ndalur vendimi në dhomën këshillimore. Pra s'ka shkuar në fund të procesi. Okay. Pastaj ky zoti Hajdari ka pasur çështje Hajdari, ka pasur rrëmzi. Po thuaj që duhet hapur çështja në mënyrë që të bëhet duhet hapur, jo, është gjysmë e hapur çështja sepse duhet bërë gjykimi i plot sepse edhe sulmi, edhe sulmi i organizuar dhe të jepet përgjigje njëherë mirë kësaj historie. Dhe të jepet përgjigje njëherë mirë. Telegrafikisht. Unë kam qenë gazetar, kam raportuar atë ditë një tjetër televizion në protestën e 21 janarit 2011.
Ka qenë një protestë. Po të lutem, do thuash. Frikshme. Vetëm një jetë, do thuash. Po. Të vërtetë, se u kam qenë kryet protestës bashkë me Edi Ramën me të tjerë. Rama u kthye. Erdi deri tek deri te ura edhe. Kur u kthye Rama? Rama ka ardhur afër kuave në momentin që filluan që filloi ajo filluan gazi lotjellët. Gazi po jo armët. Jo, jo, armët janë më vonë. Janë shumë më vonë. Janë mbylljet protestës. Pra, kush e provokoi fillimisht protestën? A e provokoi gazi që helmoi dhe policët? I dajet, mos të kthemi, mos të kthemi në të gjitha detajet se në fakt aty pati një po pastaj pati një grup lutërish, të cilët ishte një grup brenda korrupsione, i cili të cilët vajtën goditën me Shkopin, u hap gardi policisë dhe u bën barier, tani është një avokat, organizuesi që ata mosin, po protestën me Arsa Mbajmend. Ajo është një protestë, e dhimbshme në fillim për familjarët. Pra nuk ka të bëjë me politikën. Politika ka peshën e saj në mbulimin e ngjarjes dhe çfarë ndodhi më mbrapa. Por fillimisht duhet të jepet drejtësi për familjarët, se është shumë e dhimbshme që u vran 4 persona, disa u vran me duar në xhep, ha? Qartë. Vezi u vran. Jo disa, të gjithë ashtu u vran. U vran të gjitha, apo kishin lidhje ata me institucionin? Disa kanë qenë edhe me duar në xhep. Që do të thotë? Pra, protestë duhet të dënohet një herë mirë. Kur shteti i vret, duhet të ketë drejtësi. Drejtësi jo për politikën, por për qytetarët. Qytetarët. E fundit, ma shkruajti dikush, më tha tekstualisht, nuk ka as shans të vi shefi i shërbimit FBI-t për kundër spionazhit në Shqipëri, dhe ambasada amerikane të mos këtë qene përfshirë në kontakte të drejtë për drejta në këtë histori. Në atë kohë që ka ardhë. Pa jo ditë. Nuk ka si shansë. Do në që është implikuar dhe ambasada? Ja, ja. Absolutisht po. Jo, okay. Ka marrë leje, po tjetër. Procedurës. E mbyllim këtu historinë e natyrisht të këtij thrilleri, seriali thriller politik dhe do ta vazhdojmë ditën e premte këtë bisedë. Ju falenderoj të gjithëve për bisedën këtu në studio, juve që na ndoqët, do të shihemi të premte në orën 21. Deri atëherë, mirupafshim.